Një parashutist i njohur ka humbur jetën tragjikisht pasi ra nga një lartësi prej 20.000 metrash, kur parashuta e tij nuk ju hap. Ngjarja rënd ka ndodhur në Australinë Perëndimore në gjirin Jurien, ku Dimitri Didenko ishte pjesë e kampionatit që po zhvillohej. Djaloshi 30 vjeçar me origjinë ruse, por që jetonte së fundmi në Itali, garonte në kategorinë wingsuit, një formë e sportit ekstrem që përfshin hedhjen nga një mal ose një aeroplan. Sipas policisë, parashuta e tij dështoi të hapej gjatë performancës, por edhe pse ekipet të ndihmës së shpejtë nxitua në vend ngjarje, nuk arritën ta shpëtonin dot. Presidentja e Dundarraganshire, Leslie Holmes, tha për mediat se Dimitri ka ekzekutuar plot 6.000 kërcime para aksidentit fatal. Mendimet tona janë me familjen dhe miqtë e tij. Federata Australiane e Parashutave po heton për shkakun e ngjarjes.